Mishemi, përshëndetje gjithve. Ja, kur i takojmë sërish së bashku dhe në këtë pjesë të emisionit do të kemi mundësinë të flasim për një farë të vogël, por siç është quajtur ndryshe, një thesar i vërtet. Edhe i kanë thënë është fara e luftëtarëve, pasi ajo arrin të jap shumë energji në trupin e njerëzit. E ku tjetër mund të vinim për të folur për këtë super produkt i cili është quajtur dhe nga publiku dhe të komunikonim në një intervistë me doktor Ylli Merja. Doktor, përshëndetje. Përshëndetje, mirë se erdhët. Kënaqësi që jemi gjithmonë së bashku dhe kemi mundësinë të flasim për produkte të shëndetshme. Gjithashtu. Flasim për farën Kia, e kemi edhe të demonstruar këtu dhe është një ndër farat që kur ka hyrë për herë të parë në Shqipëri. Në Shqipëri fara Kia ka ardhur kryesisht pas viteve 2000, pasi edhe atëherë mund të themi ka bërë një progresion me hapa të shpejta, njohja e vetive të kësaj fare dhe njëkohësisht e përbërësve kimik që kësaj fare i japin me të vërtetë atë emrin e saj, fara Kia ose farat e forcës. Çfarë kushte shkërkojnë ato për të mbjellë, pasi ju besoj keni mbjellë çdo vit? Ne kemi filluar ta mbjellim atë mbas viteve 2005. Historia e kësaj fare në Shqipëri ka qenë kështu. Një zonjë nga Franca, shqiptare, por që banonte atje, që vuante nga konstipacioni. Mjeku i këshillon, i rekomandon që duhet të përdorte farat e Kias dhe farat e Lirit në mëngjes. Dhe ajo një pako nga ato e kishte sjellë këtu në Tiranë dhe tha unë kur përdor këtë, ja shqitjen tha kam shumë të rregullt. Psolli një gjysmë në asaj paketës, një pjesë të mirë të cilës unë e mbolla në Shqipëri, kuptohet ishte hera e parë, por ndoshta në shërbimet agroteknike unë kisha njohuri të mjaftueshme, si do mbili prashitjet e shërbimet që do t'i bëheshin. Në fillim gabuam pak në ato distancat e mbjelljes, ndërsa me kalimin e kohës kuptohet edhe ne u perfekcionuam, e njohëm më mirë atë bim, e cila ngjan, si të thuash, mund t'i afrohet një gjethe të një menteje ose të një mendre të butë, të një nagjazme, në energjiku, por me formën e gjethes së saj, tamam si ajo e sherebelës. Pasi edhe vetë kjo bimë bën pjesë në familjen e salvjes, pra si qka edhe emrin e vetë, salvia hispanika. Mbillet afërsisht, është shumë mirë që kjo të mbillet nga muaj prill, në një distancë afërsisht të 80 me 60 cm bima nga Sa kohë bima. duhet kësaj bime për të rritur? Për të rritur kësaj mund t'i duhen afërsisht do t'ishte mirë që kjo të llogaritej si thuash në gradë Celsius. Pra i Duhen duhet postuar afërsisht dhe një temperaturë e caktuar. Një shumë temperaturash që duhet të kalojnë 4000-4200 gradë Celsius. Kjo shumë temperaturash llogaritet në këtë mënyrë. Për shembull, llogarisim sot temperaturën më të ulët, po e quajmë 18 gradë. Më e larta po e quajmë 30. I mbledhim të dyja, i pjestojmë për dy dhe kjo është shuma e temperaturës për sot. Nesër me radhë dhe në fund të çdo muaji ne do të themi për shembull, gjatë muajit i prill, kjo bim akumuloi, po ta quajmë në muajin prill, kjo mund të akumuloi gjithsej rreth 400-450 gradë Celsius. Në muajin maj mbledh më shumë rreth 1000 dhe i duhen rreth 4200-4500 gradë, shumë temperaturash ditore që kjo të na japi këtë frutin e vogël por shumë të çmuar. Shumë të shëndetshëm është një thesar siç e tham edhe pak pra, më përpara. Kia në fiset maja të Kinës përkthehet në Shqip në forcë. Pra jep një fuqi, një energji të fuqishme të madhe muskujve. Janë, si që anë quajtur ndryshë dhe parat e luftëtarve. Po. Doktor, po në Shqipërinë, cila qytete kultivohet, rritet si produkt? Kryesisht, ne kemi eksperimentuar në Tiranë, në një serë që kisha unë herë. Pra, klima e Tiranë është që të shumë, shumë optimale për të dhe në Lushnjë. Në Lushnjë rritet më së miri, mund të shkoj deri arsisht në 1 metër lartësi, dhe në pjesën e sipërme nxjerr pasaj ato tufën në formë një melti të mbushur plot me fara. E kuptoj.
për gjithë publikun, persona cilët janë duke na ndjekur në këto momente, pse duhet ta përdorin këtë farë dhe cilat janë benefitet, përfitimet e këtij super ushqimi siç është quajtur edhe ndryshe? Pra, ajo që na shtyn neve është me të vërtet finalja, pra për çfarë mund të përdoret. Së pari neve mund të themi fal fibrave që ndodhen tek kjo bim, fal proteinave, karbohidrateve, yndyrnave, të cilat këto luhaten nga 24 deri në 9%, pra të ndara, mund të ketë 4-5% proteina, mund të ketë deri në 9% yndyrë, mund të ketë 13-18% fibra e kështu me radhë, por në brendësi, nëse do ta shtypim neve këtë, në brendësi të tij do të dallojmë një tul të yndyrshëm dhe të me ngjyrë të zbardhur, që do të thotë ka në brendësi të saj mikroelement shumë të fuqishëm për organizmin, siç është kalciumi, siç është magnezi, mangani, dhe përse do të përdoret. Për shembull, kalciumi është një element shumë i fuqishëm që përthithet lehtë nga organizmi, kalciumi që ndodhet në farat e kijas, dhe na ndihmon në forcimin dhe në fuqizimin e kockave, lufton osteoporozën. Mikroelementet e tjerë tek meshkujt rritin në një përqindje të dukshme testosteronin. Është një produkt shumë i mirë për gjithë meshkujt, pasi testosteroni jep edhe atë masën muskulore dhe e përkthyer ndryshe jep fuqi, jep forcë. Doktor, ne si vend në Shqipëri edhe pa diskutim që kjo vlen, jemi një popull që kemi probleme me problemet e kockave, reumatizmin, artritin, osteoartritin, nervi sciatik, hernia diskale, janë problemet e kockave. Sa ndihmon pikërisht kjo parë për të kuruar dhe për t'u ardhur në ndihmë gjithë ato personave të cilët i përdorin këto para? Duke ditur që në brendësitë kësaj fare ndodhet kalciumi, ndodhet magnezi, ndodhet zingu, pra ndodhen mikroelementë që lehetësisht absorbohen nga qime thithse të zorve, kanë aftësinë që një pjesë e mirë e tyre të mbushin këtë porozitetin e kockave, pra luftojnë osteoporozën. Por, duke ditur që kjo na përmirëson shumë mirë edhe qarkullimin e gjakut, pra kjo omega 3 dhe 6, atëherë, çfarë është në të vërtetë një sëmundje reumatizmale? Është një vështirësi në qarkullimin e gjakut nëpër artikulacione, nëpër kyçe. Duke qenë që kjo e lehtëson këtë gjë, e përmirëson qarkullimin e gjakut, pra në një mënyrë indirekte ne kemi zgjidhur edhe si thua ulim inflamacionet. Jo vetëm inflamacionet, por ulim atë nivelin e kërcënues të sëmundjeve reumatizmale për organizmin. Por nëse do të marrim edhe vajin e farave të kijas për shembull, sigurisht me presimin e ftohtë, atëherë neve mund të marrim nëse pra, do ta përdorim. Do të tregosh tani një recetë apo jo? Po. Pra, okay. Nëse do ta përdorim për të lyer kockat dhe kyçet me të, kemi një zbutje dhe një ulje të shkallës së dhimbjes nëpër artikulacionet ku ne mund të vendosim vajin e farave të qijas. Një këshill ose e kombinuar ndoshta edhe me një ose dy vajra të tjera. Okej, okay, produkte që kemi këtu tani, se pak më parë në fillim, para se të fillonim dhe intervistën, më the që do të tregoj dy receta, njëra i përket më shumë pjesës së bukurisë dhe njëra anës së shëndetit. Cilat janë këto receta dhe si mund t'i kombinojmë ato, edhe për personat që po na ndjekin nga ekrani, që të kenë një lehtësi dhe përfitime që mund t'i marrin pikërisht nga kjo recetë. Po, atëherë, së pari le ta filloj me flokun, pasi kjo forcon shumë i rrinë e flokut, ndihmon në zgjatjen e fijes së flokut dhe ju jep një shkëlqim atyre. Si mund të veprojmë praktikisht për t'i marrë këto të mira që ka fara e kijas? Atëherë, mund të marrim afërsisht dy lugë gjelle me farat e qijas dhe t'i zijim në një enë të vogël me pak barë blete ose hithra. Kjo zirja do të vi këshu në një temperatur të avasht 5 deri në 6 minuta. Deri sa kur ta shikojmë atë ujin, ajo në brëndësi, merë pamje në një gjeli. Pra, është momenti kur këto farat, cipat e saja, kanë zbërthyre atë mbështjeljen dhe farat fillojnë që në uj, ose në atë qajnë që ne po përgatisim, të nxjerrin të gjitha këto ekstraktet bimore të tyre përfshi këtu edhe ato omega 3-in dhe 6-ën. Atëherë, nga gjethet që neve kemi hedhur aty brenda, ose hithra, ose bisht kali, ose sherebel,
neve marim përsëri ekstraktet bimore për të më ndikuar në skalpin e kokës. E marim këtë përzierje dhe e shtrydhim fort, mirë, kuptohet bëhet si veshtullore kështu e trash, me një ngjyrë transparente maksimumi deri në këtë ngjyrën e çaj terët. Dhe mbas kësaja, mbas e kemi kulluar këtë dhe kemi hedhur në një pjatë, atere, mundet të shtojmë ose 2-3 pika esencë sherebele, ose esencë rozmarine, ose edhe vaj dafinës është i mrekullueshëm, pasi përmban ata acidin hialuronik që më pastron dhe më dizinfekton gjithë skalpin e kokës dhe më përmirëson çik qarkullimin e gjakut. Atëherë, kësaj përzierje këtu, neve mund t'i shtojmë një lugë mjalt, një lugë çaj me mjalt, mund t'i marrim dhe t'i grijim për shembull ose t'i grijim pak banane, tul banane, ose mund të marrim për shembull ndonjë sigurisht duke parë problematikat në skalpin e kokës, mund të hedhim vajin e kokosit, në qoftë se koka prodhon shumë zbokt ose kruks pak shu, të cilat na bëjnë të bezdisura dhe na mbushin po të themi rrobat në pjesën e qafës. I përzijim këto së bashku dhe marrim mandej nga kjo përzierje bëjmë një kështu marrim një lugë çaj dhe bëjmë një shpërndarje kryesisht një herë nëpër rrënjat e flokut. Mandej mbas jemi siguruar që skalpi i kokës është mbuluar i tëri, vazhdojmë që të lyejm flokun në tër gjatësinë e tij, e mbështjellim në formën e një topuzi dhe e mbulojmë kokën, e mbajmë kokën të mbuluar me një shami, me një qese e kështu me radhë. Mbas si e kemi lënë këtë afërsisht rreth 20 minuta, atëherë neve marrim dhe bëjmë shplarjen e kokës dhe sigurisht në fund të shplarjes mundet që pak nga vaji kokosit ose mundet që pak nga vaji farave të chias, një gjysmë lugë kafe, ta hedhim përsëri mbi skalpin e kokës dhe të bëjmë flokët deri në majat e tyre. Është rezultative, është doktor. shumë rezultative. Ne mund t'ju themi se ky gjel, ky ushqyes floku që bëhet, jep rezultate, sidomos po u shoqërua edhe me këto vajrat esenciale, pra frenohet rënja e flokut, shëndoshet shumë mirë fibra e tëra në gjatësinë e saj dhe floku merr një shkëlqim dhe rrih një flok i derdhur. Së dyti, mund të përdoret me shumë rezultat, pra gjeli i këtyre farave, edhe në drejtim të luftimit të puçrave në fytyrë. Por, kësaj radhe, ne do të theksonim që këto farat e qias munde që në mbasi kjo kazirë, në këtë përzirje ne mund të hedhim edhe 5-6 tilpin hudra, ti lëm 4-5 pra minuta, pra një kombinim farat qia dhe hudrës. Dhe mandej e shtrydhi mirë përsëri këtë përgatitje. Masën e kriguar. Masën, po, shtojmë në të vaj sherebele, ose vaj rozmarine, dhe gjithë kjo mask vendoset mbi fytyrën. E lejmë aty afërsisht rreth 20-25 minuta. Maskës mund t'i shtojmë nëse duam që të luftojmë edhe këto rrudhat, dojnë të verdhë veze ose kështu, po edhe si kur kaq. Veze është protein. Po, atëherë, çfarë bëjmë? Ushqejmë ose mund të heqim, nëse duam të heqim rrudhat, mund t'i shtojmë kësaj përzierje lumin e kafes. Një lukë çaj me lumë kafe, e përzije i mire mirë, homogenizohet kjo dhe pastaj e shpërndajmë mbi fytyrë. Po, e lejmë afërsisht 20-25 minuta, pastaj presim një limon me feta kështu, i marrim ato feta dhe lëmojmë fytyrën kështu në mënyrë rrethore, sikur e përdorim si një zmerilim të lehtë. Mbasi e vendosim dhe lëngun e limonit, atëherë bëjmë një shplarje mbas 10 minutash, 10-12 minutash, bëjmë një shplarje të fytyrës me ujë të ftohtë dhe mund të vendosim një krem që neve e kemi të përdorur edhe më parë për sa i përket puçrave. Fytyra me këtë përgatitje merr një ushqyes shumë të mirë. Ai xheli fillon së bashku me këto kimikate që neve morëm nga hudhra, kryesisht kriprat e sjufurit, fillon që të më mbyti bakterjet që ndodhen nëpër rrënjat e qimzave që neve kemi në fytyrë dhe si thuaç
kryesisht më shumë janë këto stafilokokët, fillojnë që ato të pakësohen në numër, pra puçra fillon të mbyllet gradualisht në vetvete. Atëherë, ky është momenti që ne kemi filluar luftën për puçrat në fytyrë me këto të dy përbërës, kaq të thjeshtë. Doktor, na ke mirë informuar dhe na ke dhënë informacione pa diskutim shumë të vëra për sa i përket farës të kijes. Unë të falenderoj për këtë intervistë edhe për receta që na përcolle edhe shumë suksese në punën tënde. Faleminderit, kënaqësia ishte edhe e jona, sigurisht. Miq, këtu do të ndajemi së bashku, do të kemi mundësinë të ritakohemi sërish në intervistat e tjera. Mirupafshim.